Rëndësia praktike e metanolit arritet nga mundësia e kombinimit me molekula të përbërësve tjerë si fenoli, urea dhe melamina. Reaksioni polikondenzimit çon në formimin e rrëshirës. Rrëshirat e fenolit, ureas dhe melaminës përdoren për prodhimin e poçave, llaçeve, nxehtësve, laminatit, si dhe aditivëve ose shtesave të tekstilit për të penguar të kurrin.